gjithë hapësira e re ekonomike. Tani, e para që duhet ju them, jam shumë i keqardhur që kur u indeksua pensioni me 4.1%, juve u përmbytët nga lumejnë të helmit. Lumejnë të helmit që i derdhin të gjitha ata që derdhin lot krokodili për ju, por që ju keni jetuar mjaft të shmërisht gjatë për t'i njohur gjithë. Dhe dini shumë mirë se çfar kam bërë për ju kur kishim mundësi të bënim për ju, ashtu si kundër i ndjeni me erë ata që mund të shfaqen si fytyra të reja, por që janë i dem vazhdimi i atyre të vjetrave. Sepse nëse nuk do të ishte kështu, nuk do të ishte kaq njësoj përpjekja për të manipuluar ndjenjat e pensionistëve, duke ju treguar prava që nuk rrin as në qiell as në tokë. Gjithsesi, indeksimi i pensioneve, ju e dini shumë mirë, është një praktikë ligjore e përvitshme. Nuk kishte lidhje 4.1% me çfarë unë jam angazhuar personalisht për para jush dhe me çfarë ne jemi angazhuar të bëjmë për të filluar të përfshim pensionistët në ekonominë që rritet. S'kishte lidhje. Vetëm një indeksim ligjor që bëhet në bazë të rritjes së çmimeve. Dhe ai indeksim nuk varet fare nga dëshira jonë, duam ne të jetë 4, apo duam ne të jetë 7, dhe nuk kemi ne asnjë të drejtë të ndryrim aty të bëjmë 4-7. Ai është aritmetik dhe ajo vazhdon normalisht. Por, mbani parasysh një gjë ama, që ai 4.1% që në pamjet parë është asgjë, është direkt 100 milion euro. 100 milion euro që janë me njëherë shtes në fondin e përgjithshëm të pensionave. Dhe si që shpjegoi zonës ministria, fondit të përgjithshëm të pensioneve i mungojnë aktualisht rreth 500 milion euro për të pasur mundësi që ne të kemi pensione më të larta. Që të pensionet që kemi. Dhe këto 500 milion euro çdo vit qeveria i nxjerr nga buxheti, pra i merr nga taksat dhe i kalon të pensionistët. Normal. Dhe këtyre tani do i shtohen me njëherë dhe i 100 tjera vitin tjetër nga i 4.1%. Dhe shifrat këtu janë maramëndse kur i shohim në kontekstin e buxhetit përgjithshëm të shtetit dhe kur shohim numrin e rritur të pensionistëve. Disa i bien shkurt edhe thonë, po mirë më, iqeni, uljeni rogat, deputetve, uljeni rogat, këtyre, uljeni rogat, këtyre dhe i bien pensionistëve. E dini për çfarë flasim, se kjo mund duket si edhe shkon shumë dhe me këtë atmosferën e krijuar që juve duke qenë ndjekës besnik të politikës e dini më mirë se çdo kush që mirë gjithë dita që ju kalon duke u marrë me nipa me mbesa, duke u marrë me nuse, duke u marrë me dhëndure, duke u marrë me burra, duke u marrë me këtë me atë, po ju duhen dhe ata në fund të ditës që ju dalin nëpër televizor edhe ju bëjnë ditën natë. Është komplet një absurd. Këtu ka lidhje fare. Nga rrogat, ata që marrin rroga më të larta paguajnë më shumë për pensionet. Çdo muaj. Japin kontribut për pensionet. Dhe normalisht
pensionet do të mbulohen me ato kontributa. Ndërkohë që taksat paguhen për investimet, paguhen për shpenzimet e tjera të shtetit, nuk paguhen për pensionet. Tani, kur këtu njëra pjesë e njerëzve i bëjnë të dyja, pra paguhen dhe kontribute shoqërore, paguhen dhe taksa, dhe me drejtë thonë, ore, ne duam shërbim më të mirë shëndetësor, duam shërbim më të mirë këtu, duam shërbim më të mirë këtu. Ndërkohë që pjesa tjetër i shmangje. Jemi aty ku ishim me energjinë elektrike. 50% e popullit paguan të energjinë elektrike, edhe për ata që nuk paguanin. Dhe, kur ne morëm detyrën, ishim në prag të kolapsit total energjetik. Dhe tani jemi në kohën kur, me të gjitha ata, që i shmangen detyrimit për paguar për pensionet tuaja, ne do sillemi njësoj si me ata që nuk paguan energjinë elektrike. Se ndryshe nuk si do dalin këto. U përmend diçka këtu që duket si e vogël, po është e madhe. Kjo qeveri që kur unë kam marrë besimin nga shumica e shqiptarëve, ka bërë dy gjëra për pensionet, që po t'ishim bërë shumë vite më parë, nuk do ishim këtu sot. Si për shumë reforma tjera. E para, kjo qeveri ka bërë një reformë pensionesh në 2014, e cila bën që po të shikoni sa është pensioni i atyre që dalin në pension pas 2014, bazuar tek kontributet, me shumë nga ju që keni dalë për para 2014, për të njëjtat vite pune, ata e kanë pensionin më të lartë. Pse? Sepse reforma u bë me thuajse çerek sheku i vonesë. E dyta që ka bërë kjo qeveri e Partisë Socialiste është që qysh në kryetherës në atë reformë ka thënë dhe ka shkruar, ne nuk mund lëm asnjë të moshuar në mosh pensioni pa pension. Edhe pse nuk figuron në asnjë lloj regjistri sigurime shoqërore dhe kryesisht është kategori e gjysheve që kanë qenë shpjak. Këtë e kanë shumë pak vende në Europë. Në atë Europën e zhvilluar atje ka njerëz në mosh pensioni që s'kan pension fare. Se s'kan kontribute. Dhe i mbajnë fëmijët e tjerë e tjerë. Nuk kanë pension. Natyrisht që pensioni social që kemi ne është i vogël, nuk diskutohet. Por ama skema që ne kemi është mbulimi universal. Pra ne nuk lëm asnjë pa mbuluar. Tjetra, kini parasysh që duhet kujtuar se gjitha këto janë shumë të mëdha. E njëta gjë është për shëndetësinë, por nuk duhet zgjatem këtu. Sigurime shëndetësore. Shmangin sigurime shëndetësore. Janë aty rreth 500 milion të tjera, pra janë rreth 1 miliard. 1 miliard euro në total afërsisht, që çdo vit buxheti i shtetit i nxjerr për pensionistët dhe për shëndetësinë, për të mbuluar gropën e madhe të viteve të kaluara pa reforma, të viteve të kaluara kur u morën, u shkatruan gjitha, u vu zjarrit gjithave dhe dolën njerëzit në pension nga 40 vjeç dhe nuk kanë dhënë kontributet dhe s'ke si mbulon, të viteve të kaluara kur njerëzit ikën dhe tani kthehen këtu pensionist nga Greqia, mbasi kanë punuar atje 30 vjet, thonë po mirë, mos kaq dhe pensioni mua, më fal, po s'ke qenë këtu. Qenë atje. Dhe prandaj ne e gjetëm Shqipërinë me një marrëveshje, sa ishte, një apo dy? Një marrëveshje. Domethënë 23 vjet
një marrëveshje kishin bërë për pensionet e gjithë shqiptarëve që ikën jashtë. Se po të kishin bërë afro 20 e kusur marrëveshjet që kemi bërë ne në 10 vjet, të kishin bërë kohë më përpara, nuk do kishim të situatë. Se do vija i pensionisti, pa tjetër, do vija i nga Greqia, e do marri këtu edhe kontributet që ka dhe në atje. Dhe anës tjetës, qka ne arritëm me Italin, që ishte një nga 12 vështira. Pra, ky është i gjithë një proces i imponuar nga faktor objektiv. Nuk është çështja a do, as do, se s'ka kryeministër në botë që nuk do të rrisë pensionin. Dhe nuk ka kryeministër në botë që nuk të ndohet nga ideja të rrisin pensionet, se këta janë vota. Mirë po, të bësh këtë, pa menduar është njësoj si t'i hapësh një grop tjetër Shqipërisë, më keq se ajo e piramidave. Dhe të gjithë këta që t'i gjoni ju, të gjitha moshave që ju shfaqen, nga ata që ju i dini me dhëmbë dhëmballë, dhe nga ata që janë akoma me dhëmbë të qumshit, janë të gjithë produkte të politikës piramidave. Dinë bëjë vetëm piramida. Ndërko, ju e dini shumë mirë, në vitin 2022, ne kemi dhënë 3 bonuse përveç pensionit. Nga ndikimi i luftës në Ukrajinë, etj. Etj. Kemi dhënë, po ashtu, plus dhe bonusin tradicional. Dhe ju e kujtohet shumë mirë se ju keni qënë, dhe nuk, jo thjesht keni qënë këtu, si që janë shumë tjerë, po që kanë kujtesën e shkurtër. Po ju keni qënë këtu dhe keni qënë si gjithmonë të vëmëndshëm. Ju është bërë koka daule, kur ju dori dikush dhe ju tha do ju japë lek të bleni një gjel në fund vitit. Kujtohet apo jo? Do ju japë lek të bleni një gjel deti. Se Shqipëria dha ka ndryshuar shumë dha dhe juve ju ka ardhë dira të hani një gjel. E kuptoni tani nga e kemi nisur ne? Ne kemi nisur nga kocka e kofshës të një gjysma gjeli në 2013. Për të vazhduar me disa gjëra që ne i bëjmë qysh prej vitit kur kemi filluar reformën energjisë. Ne kompensojmë çdo muaj çmimin e energjisë për pensionistët të vetmuar dhe për këtë arsye për pensionistët kryefamiliar ose pensionistët vetëm, që janë çift pensionistësh, fatura e energjisë nuk është ajo që është për tjerët. Sepse aty brënda është qeveria që paguan. Dhe shuma totale është e rëndësishme që e mbulon qeveria. Po ashtu, do me thënë, një çifti pensionistës, që da e tem me fjalë tjera, së ju dini mi logarit, 175 kW energji ja u blen shteti. Të gjithve, kjo nuk futet të pensionet, por kjo është mbështetje. Tani, kanë ndodhur shumë gjëra pozitive në këtë periudhë. Prandaj jemi këtu ne sot që mund ta bëjmë të bisedë me ju. Unë e kam thënë gjithmonë, pensionet janë ajo guri i fundit i këtij muri për Shqipërinë 2030. Por ama e kam thënë kompar, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë. Tani jemi në momentin kur kemi filluar të shohim mundësi. Dhe do fillojmë të ndajmë me ju këto mundësi. Por ama duhet të jemi shumë të vetëdijshëm se çfarë po bëjmë gjithë bashkë. Se kemi nevojë për solidaritet të madh në këtë përpjekje, jo për të ndarë çka kemi në buxhet, po për të mos lejuar që mira, 10 mijëra njerëz, njerëz normal, njerëz që janë rregull me ligjin, njerëz që
i shef të marim sysh sa të mirë veshur janë të mos vjedhin pensionet tuaja çdo muaj si një gjë që është normale. I merë punëtorin dhe i thua, vla, paga jote është 600, 700, 800 euro. Po unë do të t'jap 400 me bank, e tja do t'jap në dorë. Se këshu është më mirë. Dhe ky njeriu vjen pastaj tek ajo që tregoi zëvendës ministria. Del në pension, i vjen pensioni, të dore, për qësh kjo pension? Dhe nisa në kesën të astriti, më keni logaritur ka bim pensionin. Dhe a i me të vetën është në regu, të dore, për qësh më del logaritja, se unë kam marrë shdo muaj 600, 700, 800, po themi. Të shqim del kjo këshu. Mi po, ashtu del ajo, sepse të astriti, fletoria të regon ato që ka kaluar a i me bank, se nga ato që a i ka kaluar me bank, janë marë të këfondi i astritit t'ja i pensionin. Ato të tjerat, ti bëjnë mirë ati që i ka fituar, se i ka merituar, i ka marë me djerës, por nuk vlenë më për pensionin. Kjo është grabitja e madhe. Ky është kolaj lëku i madh me cilin sot punëdhënësit dhe punëmarësit e trajtojnë të çështja. Dhe këtu, ne do ndërdhyrim shumë fort. Unë nuk duhet bëj asë kërcënime, së shkërcënime, asë paralemërime, por do t'ju them të gjithë biznesmenve, si do mos atyre që bëjnë ndërtime. Nuk ka sot, nuk eksiston. E dim shumë mirë, është fakt. Nuk eksiston sot punojës ndërtimi me 400 euro muaj, me 500 euro muaj, me 600 euro muaj, me 700, nuk eksiston. Dhe na i registrojnë atyre të gjithë me pak minimale. Ky shkrim. Dhe nëse deri sot këtë ne kemi trajtuar si informalitet dhe faktikisht një nga gjërat e mira që ka ndodhur është që nga viti 2013 i kockës kofshës gjusë më zgjelit kemi rritur me 290.000 numrin e atyre që kontribojnë. Pra, nuk është pak. Por prap, është kaq e pamjaftueshme, saq është e pajustifikueshme që këta të deklarojnë pagat jo reale. Ato pagat jo reale janë krim. Krim ndaj çdo pensionisti që sot me drejtë, po mirë, vajti si vajti kjo punë, po atë gjysma gjelin. Mos na e lini ta kujtojmë më dhe mos na bëni që thjesht e një osa mirë kaluam nga gjysma gjeli ke aji 5.000 lekë që i ri i fund vitit. Po e një qikë më shumë. Po që të bëdhe më shumë ajo, duhet luftohen ta. Dhe jo duhet luftohen, po këta duhet të vetëdijsohen që hynë në një hak shumë të madhë. Hynë në një hak shumë të madhë. Hynë në një gjuna shumë të madhë. Për të vazhduar me pjesën e viteve të pakta të punës, është problem shumë i madhë. Është problem shumë i madhë, ja u shpjegova më parë se nga buron. Ndërkohë që me rritjen e numrit pensionistëve çdo vit 15.000 deri në 18.000, parashikojmë që fondi duhet shkojë afërsisht në 2 miliard euro. Dhe po të shikoni fondin që ka Shqipëria për pensionet në krahasim me të gjitha të tjerat, është fondi më i madh në buxhetin e shtetit. Është 1/4 e buxhetit të shtetit.
Një katërt e buxhetit të shtetit, domthonë çfarë mbledh buxheti i shtetit, një katërt janë për pensionistët. Dhe ne këtë gjë, fatmirësisht sot e shikojmë me pozitivitet se ka filluar të na krijohet pak hapësirë për të kontribuar drejt për drejt për të pasur një bonus më të arsyeshëm, por nga ana tjetër, na duhet pa tjetër pjesa e kontributeve të atyre që sot duhet të paguajnë që juve të merrni më shumë. Duhet të shtoj në fund që do të jeni shumë të sigurt, me kjo nuk është retorik, nuk ka pasur dhe nuk ka dot një forcë tjetër politike dhe një qeveri tjetër që mund të bëjnë për ju maksimumin e mundshëm. Pavarësisht se maksimumi i mundshëm mund mos jetë maksimumi i dëshiruar, po maksimumi nuk ka. Çdo gjë tjetër është një iluzion dhe është një vetë sugestion. Nuk ka. Dhe t'jeni të bindur që kjo punë e pensioneve është një gozhd në kohën time dhe është një gozhd në tryezën e qeverisë që nga dita 1 kur unë jam ulur aty. Arsyet pse kërkon kohë, u përpoqëm me disa fjalë t'i shpjegojmë sot, do t'i shpjegojmë më tutje, por do të ndajmë me ju dhe pse sot po e hapim këtë bisedë ka gjërë, sepse në fund bisedës nuk mund t'ju themi tani ne u shpjeguam gjitha, tashi në fund vitit do ju hapim atë 5000 lekëshin edhe do ju do prisni. Jo. Duke filluar nga fundi vitit, ne do përgatitemi që këto fjalë të marrin kuptim. Dhe kur flasim për Shqipërinë 2030, që duan s'duan, ata që s'duan dhe fatkeqësisht ata që s'duan janë më shumë se ç'do të ishin, ne do ta çojmë Bashkimin Evropian. Ne do ta çojmë Bashkimin Evropian, po ne nuk mundet ta çojmë Bashkimin Evropian edhe të vazhdojmë të bëjmë po këto mohabete. Pra, do t'i japim gjatë këtyre viteve një kthesë shumë të fortë çështjes së pensionistëve, duke mobilizuar shoqërinë me hir ose me pahir, me forcën e ligjit, dhe duke bërë që çdo kush që fiton para këtu në Republikën e Shqipërisë, atë pjesën që i takon pensionistëve të mos guxojë ta prekë. Se aty fillon gjithë problemi. Dëgjojon shumë nga këta që thonë, po pse më nuk i rrisin atë pension? Po çfarë bëjmë vetë? Ka bëjmë vetë, gjenjej, vjedhin, është fjallë e rëndë, po është vjedhje, kontribute për pensionistët, dhe fëmive të tyre, ja bëjmë vetë, kesh, se pytja bëhet, po mirë, me gjithë të biznese, që ka Republika Shqipërisë, që janë rritur shumë, me gjithë të gjiro që ka Republika Shqipërisë, si mund të mbjetojnë pensionistët me këto pensiona dhe me këto çmime? Ju e dini shumë mirë si mbjetoni. Mbjetoni sepse një pjesë e asaj xhiroje ju vjen juve nga fëmijët. Mirë, po fëmijët bëjnë mirë një herë në radhë parë të paguajnë sigurimet. Se pastaj kujdeset fondi i sigurimeve për të gjithë dhe jo vetëm kujdeset fondi i sigurimeve për të gjithë, por taksat shkojnë për më shumë investime, të cilat krijojnë më shumë ekonomi, të cilat krijojnë paga më të larta, dhe juve duhet dini një gjë, miqtë e mi, më të shtrenjtë të jeni, se po ja afrohem dhe unë, kohës kur do ulem në dhan. Duhet dini një gjë, që çdo pagë që rritet duhet ju gëzoj, çdo pagë që rritet duhet ju gëzoj. Kur shikoni që u rrit paga, dhe që shkoj 900, euro mesatarja në administratë, ju dhëtë gëzoni. Pse? Sepse nga ato paga rritet kontributi për sigurime shoqërore. Pra, të gjitha ta që marrin pagën 900 euro, 950 euro, është
tek mësuesit. Janë kontributorët më të sigurt tuaj, sepse ata marrin pagën nga banka që ja çon shteti dhe shteti ja u mban atyre, nuk është shteti siç është një ndërtues apo një biznesmen tjetër që i thot po t'i jap këto në dorë Lali, meri se i ke kollaj pa taksa. Po t'i jap pa taksa. Si po jap pa taksa? Ti s'po jap pa taksa. Ti po i vjedh atyre periudhën kur ata janë në të drejtën e Zotit që të pushojnë, të gëzojnë fundin e jetës, duke e parë diellin kur lind me gëzim, jo duke e parë me tmerrin që çat do si do ta shty sot. Këtë po ju bën ti këtyre. Kështu që gjithë ky tym e gjithë ky helm që ju e jeni heronjë që e filtroni, i keni ca filtra të jashtëzakonshëm dhe pastaj kur vjen dita e gjykimit ja u jepni të gjithë gjykimin. Nuk duhet ju impresionoj fare. Fare. Ajo që duhet është ja kërkoj të gjithë pensionistëve që çdo njeriu të punësuar që të njohin, që e kanë në shtëpi, që e kanë fëmijë, që e kanë të njohur, që e kanë nuk e di, ta pyesin a i paguan sigurinë shoqërore ti? Çdo kujt që ju del përpara. Muhabet, ore më thuaj, sa sigurinë shoqërore paguan ti? Nipi im që e biznesmen. Jam kurios. Duhet të jemi një front. Unë shpresoj që në këtë front futet i gjithë biznesi. Jemi vetëmi vend në rajon miqtemi që kemi zero taks për biznes e vogël. Zero. Nuk ka në asnjë vend tjetër. Zero taks. Zero të vëshë. Deri në 100.000 euro gjiro. Çfarë i kërkojmë në biznesit vogël? Paguaj sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. A mund të ashtë tolerohet kjo që mos paguaj në atë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore? A mund të pranohet kjo kur ja ke hequr çdo gjë? Dhe i kemi marrë angazhimin që deri në 2029 nuk do keni taksë. Po si mundet kjo? Po ke edhe fashën tjetër dhe 140.000 euro gjiro pa taksë. Mos paguar sigurime shëgjërëve shëndetësore, pas taj të duham shëndetësi kështu, duham shëndetësi ashtu. Ndërkohë që, unë jam shumë krenarë për që a kemi bërë, edhe për shëndetësin, edhe për gjitha. Edhe për gjitha. Shumë krenarë. Edhe kam me provë. Kam me provë, jam i pari kryeministër në histori, me aq sa unë kam marrë vesh nga historia, që dy herë jam futur në thikë në spitalin publik. Ku të futesha në thikë unë në kohën kur qeverinë drejtonin mjekët? S'futi dot njëri thikë atje. Pra, shumë gjëra janë bërë, por të gjitha gjërat do marrin kuptimin e plot për mua personalisht një herë kur ju asnjëherë nuk do mundet dot ju një qeveri t'ju japi atë që realisht meritoni. Skur, është e pamundur. Por ama ju të thoni që qeveria e bëri sforcën maksimale për mua. Kaq më duaj, sepse kjo është më e rëndësishme në fund të ditës për ju se sa vetë shuma, është fedia për meritat dhe respekt. Ajo kocka e kofshës së gjysmë më gjelit ishte mos respekt. Kjo është situata. Ju falenderoj shumë për ndurimin. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, më vjen shumë mirë që do bëjmë dhe një hap tjetër shumë të rëndësishëm, se kemi dhe një problem tjetër, që kemi rreth 40.000 veta, që dalin pension nga ish kooperativa, se është një histori tjetër. Ato është një tjetër histori. Dhe
janë 3.000 procese gjyqësore në vit që i hapin nga tronditja ore po si del kjo llogari 3.000 procese gjyqësore në vit. Do bëjmë një ligj që do të bëjmë një njohje automatike të viteve të punës përpara 94-s, që është prapë një barë direkte për buxhetin, por që në fund të ditës shqyqyr që ekonomia po na funksionon dhe që era ekonomisë është në favor dhe që rritja ekonomike vazhdon dhe të vazhdoj dhe më shumë vitet arshme dhe ky është dhe optimizmi im për pensionet. Dhe qëllimi është që të arrim të kushëzojmë qeverinë me ligjë që në përqindje e rritjes ekonomike, kur ekonomia ka një rritje ekstra, pensionistët janë përfitues të parë. Edhe të ndahet kjo. Nuk e ka, okay, vazhdojmë me atë që kemi parashikuar. E ka për shkak se rriten investimet, për shkak se rritet turizmi, për shkak se rritet kjo. Shkoi mbi parashikimin dhe ne deri tani na ka shkuar çdo vit mbi parashikimin, atëherë te ombia pensionistët do të jenë përfitues të parë. Këtë dua unë që të arrim dhe të jenë sigurt që do të arrim. Juve më njihni më mirë se kushdo tjetër, se jeni edhe ekspertët më të mirë politikës. Jeni edhe ekspertët më të mirë politikës. Edhe prandaj unë i them të gjithë këtyre që kam në krah rrotull, mos harxhoni kohë duke parë debatet nëpër televizor, mos harxhoni kohë duke dëgjuar se vetëm çoroditeni, bëni gjëra më të hajrit në ato orë. E dini pse? E dini pse? Sepse në Shqipëri, ja u them këtyre, ka një mas që është problem për pensionet, që është shumë e madhe, po që është garanci për politikën, që nuk ka analist, opinionist, e që të doni ju që u ashet sapunin për djathë. Apë. Ju e rrini, mos u lodhni fare, ato fjalë që bëjnë ai shumë zhurmë në ato ekrane, i merë era, nuk në gjithë si një gjëkundi. Dhe atë së kuptojnë ata. Po më mi mos të kuptojnë, së shkjo puna jonë, po desha të ju them që ju më njivni shumë mirë, dhe ju e dini shumë mirë një gjë, që unë çdo fjalë që japë e masë, kjo punë është e tillë që ti nuk mund ta mbash fjalën atëherë kur do ti ta mbash, sepse ndodhin gjëra. Por ama rëndësi ka që fjalën e dhënë mos ta harrosh dhe njësoj si të drejtën që vonon po nuk harron, ta mbash dhe ta bësh. Shumë faleminderit. Shpresoj që të dilni pak më të qeshur sa erdhët, se ju pash që në fillim që kishit atë indeksimin në kokë, edhe po më shikonit mua si po më shikonit mua si njeriu që erdhi që ju tregoi lafe mbasi ju rriti pensioni me indeksim. Indeksimi nuk ka lidhje. Indeksimi është 100 milion euro. Por është pjesë tjetër. Ajo është si e bëm ne, si e bëm ne, ato e keni nga ligji që është aty i shkruar. Aj, bëhet makina llogaritës, sa është, po 4.1, merr 4.1, një herë 3.8, një herë 4.1, një herë 4.6, nuk ka rëndësi. Indeksimin, madje një herë, ne kemi bërë dy herë, e kemi bërë dy herë, brënda një viti, e quam 9.6, pikërisht se pam që çmimet aty patën goditje nga lufta. Kështu që këtë bëm ne, po, që e bëm dy herë. Po atë ajo është pjesë tjetër. Ju pash që, se i kam ndjekur, i kam gjuar, po më thoshin aman më të dalin, temi, jo më mos dili toni, nuk kemi që të themi në më.
Ne do dalim të flasim pensionistëve, kemi shumë gjëra për të thënë, jo për të thënë që jo shikoj se këta ja fusin kot, se që ata ja fusin kot nuk ka nevojë ta themi ne se e merrin veç vetë ju. Por në këtë rast e pash që ka rënduar kjo punë 4.1%, që të gjithë pensionistëve i them 4.1% që është tjetër gjë fare. Ajo është juaja, s'ka lidhje fare me ç'a bën qeveria ose ç'a thot qeveria. Ajo vjen si rezultat i matjes së çdo viti edhe vjen të shtohet. Por ne jemi këtu për ç'a do bëjmë ne. Jashtë atë 4.1%. Dhe do flasim gjatë gjithë këtij muaji me të gjithë pensionistët të gjithë Shqipërinë, t'i shpjegojmë gjërat mirë që të gjitha kuptojnë që ky është i plan. Dhe ky plan do të bëhet me hapa. Dhe do filloj që në fund të viti. Dhe do vazhdoj çdo vit duke rritur ambicien edhe duke një shkallë. Shumë faleminderit.